Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Zakonisht ky është urimi që japim ditën e Pashkës, ku të gjithë të krishterët në mbar botën kremtojnë ngjalljen e Zotit tonë Jezu Krisht. Është një ditë e fitores së jetës mbi vdekjen, e shpresës mbi dëshpërimin, e mirësisë mbi ligësinë e kësaj bote. Në shoqërinë e sotme ka probleme të ndryshme, probleme nga më të shumtat, ekonomike, sociale, shpirtërore, por Kisha ortodokse me të kremten e saj të Pashkës u ofron njerëzve se komunikimi, përparimi, harmonia dhe dashuria arriten vetëm duke respektuar normat morale që Perëndia i vuri njerëzve, dhe në këtë mënyrë neve do duam edhe njëri tjetrin, dhe kur duam njëri tjetrin duam edhe shoqërinë, dhe atëherë edhe ne bëhemi më të mirë, edhe vendi ku jetojmë bëhet akoma dhe më mirë. Ju uroj të gjithë shqiptarët gëzuar të kremten e Pashkës. Zoti u ngjall nga të vdekurit.